e dona është një bashkëshortë dhe një nën shumë e përkushtuar. Duke treguar se familja është gjëja më e rëndësishme për të. Por, këngëtarja shumë e angazhuar edhe në profesionin e saj. Pasi që pothuajse në çdo mbrëmje, është e ftuar në dasma e Ahenxhe. Edona së fundmi ka vendosur të vjen me të një këngë të re. Diçka që ka mungu, ka shkruar Edona Lalloshi. Ndryshe Edona është një nga këngëtarët e ralla që suksesin e ka arritur pas një skandal të vetëm